Në seancën mbyllëse të këtij sesioni, deputetët miratuan aktet e fundit financiare përpara se sa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve t'i vendos bllokadën. Ndryshimet e bëra në kodin zgjedhor sipas marrëveshjes politike ndërmjet majorancës dhe Partisë Demokratike përcaktojnë se 4 muaj nga data e zgjedhjeve, qeveria dhe parlamenti nuk mund të miratojnë masa me karakter favorizues, si ulje taksash, rritje pagash, rritje pensionesh e tjerë. Ndaj nën projektligjet e rendit të ditës, duhej të kalonin përpara datës 25 dhjetor. Opozita parlamentare i konsideroi si projekt ligje për disa vota më shumë. Ajo që unë shoh me shqetësim është që kjo majorancë në 4 muajt e fundit para zgjedhjeve ka ndërmarrë një serë nismash ligjore për grupe të vogla të caktuara individësh me idenë për të treguar që është qeverisë zemërgjerë dhe është majorancë babaxhane në fund mandatit saj, edhe kjo në funksion të i grushti votash më shumë. Numri 2 shumicës kishte një mendim tjetër, duke theksuar se majoranca kujdeset për të gjitha shtresat e shoqërisë. Majoranca e këtij kuvendi është votuar për të shërbyer njerëzve të thjeshtë të zakonshëm këtij vendi e për të thënë që asnjëri prej tyre nuk do të jetë vetëm. Pavarësisht debatit, të gjitha nismat u miratuan. Mes tyre janë edhe dy prek vendime ku Evgjeni Bashari emërohet kryetare në Inspektoratin e Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive dhe Konfliktit të Interesit, dërsa Violeta Nikleta Staka në pozicionin antares të Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Pas kësaj seance, deputetët marrin zyrtarisht pushimet e gjata dimërore për t'u rikthyer jetës parlamentare në datën 18 janar 2021. Gëzuar dhe mirëpafshim